pas parasysh se çfarë përqendrimi, se çfarë betejë, se çfarë durimi duhet sot. Me një, unë ju them gjithave ju që hyni në për klasa, Zoti qoftë me ju. Deklaratat inkurajuese për mësuesit dhe Eduard Rokitin të mbështetse ndaj fjalëve të kryeministrit nuk janë të mjaftueshme për të përmirësuar gjendjen e arsimit në vend. Mësuesia po kthehet në profesionin më të padëshiruar për të rinjt. Këtë e tregojnë regjistrimet me numra një shifror në degët e mësuesisë në universitete, por edhe përpjekjet e prindërve arsimtar që fëmijët e tyre mos bëhen mësuesi ata. Në shumë qytete të Shqipërisë kemi pas familje mësuesish, prindërit, gjyshrit, dhe por brezi fondit nuk e preferon degën e mësuesisë dhe këtu duket, do thotë, mësuesit në përgjithësi nuk i sugjerojnë fëmijëve tyre degët e mësuesisë. Dhe kemi përkalojmë shumë shpejt një krizë për mësues, dhe edhe ata që shkojnë janë të nxënësit më të dobët që ofrohet edhe një pagesë në universitetet. Mjekësia dhe informatika janë profesionet që edhe nënkryetari sindikatës pavarur të arsimit u sugjeron fëmijëve të tij. Llogaritika të qarta. Me pagat e një çifti arsimtarësh, thot Isa Alilaj, nuk mund të bësh një jetë normale. Si arsimtar, u sugjeroni fëmijëve tuaj që nesër të bëhen mësues? Në këto kushte jo, sepse ne jemi të dy prindit bashkë në bashkëshortë, ne jemi mësues dhe nuk i sigurojmë një jetë normale. Do thotë, ne me rrogat që kemi, pavarësisht të rritjes që është bërë kohët e fundit, nuk arrin bëjmë një javë pushime në Sarandë ose në Himar, dhe në fund të muajit gjithçka del zerohet. Pavarësisht se nuk kemi as borxhe, as kredi, as qëra, por gjithsesi çmimet janë në stratosferë. Duhet këtë syt nga arsimi dhe duhet të kalojnë në një prioritet kombëtar detyrimisht. Edhe ky vit shkollor nisi me shumë problematika për arsimin para universitar, me uljen e numrit të nxënësve në rrethe, shumë mësues rrezikojnë vendin e punës. Afro 2000 arsimtar punojnë jashtë profilit, ndërsa Tirana po vuan kryesisht mungesën e mësuesve të arsimit fillor, të cilët nuk po trajtohen financiarisht njësoj si arsimtarët e cikleve të tjera. Ndërkohë, universitetet e mësuesisë në Tiranë dhe rrethe po raportojnë shifrat ulta regjistrimesh, ku në disa programe rrezikohet mbyllja e tyre.